vai ser este um dia de junho para a semana? Hã? Sabe qual que é este? Eu me lembro. Sou uma residência para andar no SP. Está nem pouco mais. Sou uma queixa. Vou ir almoçar. Está nem chuchu de dólar, não marim para cá, eu te basta. Janë pak të utuar, se nuk e kuptojnë se çfarë po ndodh. Edhe, nësër, ke qifë që ke delë sot? Qfarë moshe kanë fëmijët e tu? Si kanë përballuar që ti mbanit brenda në shtëpi? Po pyeti pak vetë, zot. Ja do të pyesë herë tjetër si nën pastaj data. Po mirë, këta janë tre dhe kanë pritur këtu. Më ndryshe një çik. Po prapë nga që mësu të dalin. Kam pas të vështirë. Sot që dolën? Janë të utuar, janë të gëzuar, janë të lumtur? Pak të utuar, po, po. Ndoshta e harrojnë shpejt fëmijët dhe i duket sikur nisi ta sërish. Po. Ndoshta e vështirë është mos të nxjerrin prapë nesër dhe pas nesër, po. Ndoshta kjo do jetë më e vështirë. Si shikon një ditë fasha orare? Pak të fëmijë duhet të kenë më shumë liri. Më shumë liri dalje? Tash ti se di se kush është më e mira, nuk është se ne kemi provuar dhe të themi që fasha orare është mirë dalin apo mos dalin. Edhe sot ka goxha njerëz, ndoshta kur në po të jetë më normale do ketë akoma më shumë, kështu që realisht ditë ç'të them. Se sërse kemi provuar. Sa ditë keni qëndruar brenda, çfarë keni bërë? Kam qëndruar për disa javë, për gati një muaj, edhe po sepse kam një motër të një vëlla, luajmë bashkë, knaqemi, po prapë e mungoj që të dalim jashtë. Po sot që dolët, si ju duket? Jam duke pak që ditën se kam gëllur brënda, por edhe jam e lumtë. A, no, që të bosh, si gjithë tjerët, e vështirë. Sot që ka dalë si është fëmija? Shumë mirë. Edhe zgju herët sot, ja kam shuk e diramën, tha se më kanë zirë jashta dhe dalë nesër jashta. Kuj pa? Edhe lajmet. Edhe, është i lumtur, zgju herët sot, ma herët sa si ditë, bët gati, dalë gjiro. Falënderit që në Lajdi Rama që të shkojnë gjithë fëmijët. Doni të dilni prapë apo jo? Kur doni të dilni prapë? Unë do dalë vetëm të dielën. Dhe më u kënaqë shumë që në Lajdi Rama që dalim. Ne do të rrim gjithmonë në shtëpi, mos na kapi virusi. Ka nevojë se janë fëmijë, duan vrapojnë, duan të shfrytëzojnë atë energjinë që kanë brenda dhomës, çfarë mund të bëjnë? Doni që duhet të ketë më shumë hapësira për fëmijët, më shumë liri dalje? Po, varet nga rrethanat, në këto rrethana më e mirë që mund të ishte, duhet të rrinin brenda. Tash edhe sot që kemi dalë, është ajo sikleti, larg, mos takoj njerëj, mos tashun po. Kishin nevojë që dilnin pak.